अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazret Kalifi Dutë Drejtëran Anhu kishte mbajtur një fjalim në të cilin kishte trajtuar çështjen e të metave dhe dobësive kolektive dhe gjithashtu kishte nënvizuar shkaqet që i infektojnë ato, pra që i shkaktojnë ato dhe mënyrat për asgjësimin e tyre. Kjo temë ndonë se është e vjetër, është e vlefshme edhe për sot, prandaj kam zgjedhur të trajtoj këtë temë duke përfituar pikërisht nga fjalimi i Hazrat Kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Janë dy lloje mangësish dhe dobësish që shfaqen në shoqëri. Pra, ato individuale dhe ato kolektive. Po kështu janë edhe virtyutet personale dhe kombëtare. Të metat individuale gjenden te individet, por në tërësi populli është i shpëtuar për tyre. Po kështu janë vetit dhe virtyutet individuale që ndonë se stolisin karakterin e disa individëve, por populli në përgjithësi nuk shquhet për to. Individet me anë të dijes dhe përpjekjeve arrin të kultivojnë disa veti dhe cilësi në vetvete, por në rastin e kundërt, shkaqet dhe arsyet që sjellin dobësi dhe të meta varen nga mjedisi dhe rrethanat përkatëse të individëve. Duhet të dimë se e keqja dhe e mira apo virtyuti dhe dobësia shkaktohen nga kushtet dhe ndikimet e mjedisit dhe të rrethanave. Kjo mund të kuptohet edhe me shembullin se asnjë bërtham nuk kthehet në bim, pra nuk shndrohet në bim derisa nuk mbulohet në dhe. Tani bujqësia e sotme ka arritur të prodhojë një lloj dheu i cili ka veti për të thithur dhe ruajtur lagështin dhe gjithashtu për të ushqyer dhe për të rritur bimën. Kjo dhe mbahet në vazo të mëdha të cilat vendosen në përsallë. Megjithatë, farat pa pasur dhe nuk kthehen në bim. Andaj gjithmonë për të mbjell farat, për të mbjell bërthamat,
dhe për të shfrytzuar ato për prodhim, nevojiten kushtet dhe mjedis të përshtatshëm. Dhe mungesa e këtyre kushteve bën që farat nuk zhvillohen dhe thahen pas një farkohe. Po kështu, veset dhe virtytet që lindin për shkak të mangësisë apo përshtatshmërisë ushqehen dhe formohen në rrethanat mjedisore. Pra, mjedisi është elementi kryesor dhe i domosdoshëm për rritjen e veseve apo virtyteve. Derisa kushtet rrethanore nuk e përgatisin terrenin e nevojshëm për mbjelljen dhe rritjen e tyre, ato kur nuk mund të arrijnë zhvillimin. Megjithatë, me që kushtet mjedisore nuk ndikojnë njësoj tek të gjithë, andaj edhe mjedisi ndahet në dy lloje. Një mjedis ndikon vetëm te disa individ dhe populli në tërësi mbetet i paprekur prej tij. Për shembull, shafrani kultivohet vetëm në Indi, madje vetëm në një pjesë të veçantë të luginës së Kashmirit. Dhe ky lloj shafrani është cilësisë më të lartë. Bujqit e Pakistanit dhe tregtarët e orizit dinë mjaft mirë se orizi basmati aromatik që kultivohet atje pra në Pakistan në zonën e Kalerit nuk prodhohet në asnjë vend tjetër të Pakistanit. Ndonse specialistët e bujqësisë kanë bërë mjaft përpjekje, ata kanë dështuar. Pra, Allahu i lartësuar ka vendosur këtë ligj që kushtet të caktuara, indikimet atmosferike, temperatura dhe toka u japin farave cilësi dhe veti të veçanta. Krahas këtyre janë edhe disa lloje drithrash, për shembull gruri apo pemë që pavarësisht sasisë së prodhimit kultivohen dhe japin prodhime pothuajse në çdo vend. Në të njëjtën mënyrë, edhe virtytet apo veset në varësi të kushteve ndikuese shndrohen në shkallë kombëtare dhe arrin ose të çojnë në lartësi të reja apo të fundosin popullin. Pra, apo mund të lartësojnë popullin ose mund të fundosin atë. Të metat individuale mund të kurohen me përpjekjet e tyre, madje nëse punojnë sinqerisht, ata fitojnë veti dhe cilësi të shkëlqyera, por veset apo virtytet që ngjallen nga indikimet mbarkombëtare, për to nuk mjaftojnë vetëm përpjekjet e një individi të vetëm, sepse individi është vetëm një pjesë e tërësisë. Nëse prishet trupi i tërë, atëherë rregullimi i një pjese nuk e drejton dot të tërën. Përkundrazi, prishja e së tërës shkatron edhe pjesë të vogla. Nëse dikush jeton në një mjedis të prishur dhe të ndotur, atëherë të gjithë banorët do të prekin prej tij. Për ta kuptuar më mirë, mund të jepet edhe shembulli i njeriut. Nëse dikush ka pirë helm, atëherë ai pra helmi indikon në të gjithë trupin dhe nuk mundet që duart, këmbët, mendja apo organet e tjera të mos pasojnë asgjë. Po kështu, kur njeriu ushqehet, atëherë i gjithë trupi fiton gjallëri dhe fuqi, sepse gjymtyrët dhe organet janë pjesë të së tërës dhe tërësia është trupi. Prandaj ata pasojnë njësoj dobi apo dëm. Në të njëjtën mënyrë, virtyti apo lehtësia që shfaqen gjerësisht në shkallën mbar popullore, edhe pasojat apo rezultatet e tyre dalin në nivel kombëtar. Kështu që të metat apo dobësitë kolektive nuk mund të largohen nga përpjekja apo reforma e një individi të vetëm. E kështu kur nuk mund të shkulen të këqijat nëse nuk bëhet kështu
Pra, e kështu kur nuk mund të shkolin të këqijat. Dhe nëse nuk bëhet kështu, atëherë nuk mund të kultivohen as virtytet. Pra, për të përmbledhur, parimi kryesor është kështu. Nëse fiton tërësia, atëherë sigurisht fiton edhe pjesa. E në të kundërt, nëse shkatrohet e tëra, nuk shpëton dot as pjesa. Pra, siç tham, nëse veset janë specifike me individet, atëherë duke identifikuar ato, mund të bëhen përpjekje për eliminimin e tyre. Madje nëse dikush vetëdijsohet për dobësitë e tij personale, ai edhe vetë mund t'i eliminojë ato. Ndërsa nëse veset janë depërtuar në gjithë popullin, atëherë nevojitet që i gjithë populli të interesohet për të. Dhe nëse nuk alarmohet dhe angazhohet populli, atëherë dalë nga dalë ato vese e shkatrojnë qenien e tyre. Kështu që nëse na duhet të interesohemi për të metat tona individuale, ne si popull duhet të reflektojmë edhe mbi dobësitë tona, të identifikojmë dhe marrim masat kolektive për t'i hequr. Në këtë përpjekje të përbashkët, çdo kush duhet të luajë rolin e vet, sepse pa e nisur një përpjekje të përbashkët dhe një terapi kolektive, ne nuk ja dalim dot qëllimit. Këtë gjë mund të kuptojmë edhe në çështje të tjera të përditshme. Kur bien fatkeqësitë natyrore si përmbytjet, atëherë një fermer i vetëm nuk mund të mbrojë arën duke bërë digë. Ndërtimi i digës dhe marrja e masave të nevojshme është përgjegjësia e shtetit, dhe masat e tilla kolektive ndërmerren nga shteti. Shteti është grumbullimi kolektiv i popullit, por nëse qeveritë janë të paafta dhe të korruptuara, atëherë e gjithë populli pëson dëmin. E njëjta gjë ka ndodhur në Pakistan gjatë verës që kaloi, kur përmbytjet shkaktuan dëme të mëdha. Sigurisht, fatkeqësitë natyrore kur ndodhin, atëherë është vështirë të parandalohen, por disa janë të tilla që mund të shmangen me masat parandaluese. Por njeriu për shkak të përtesës dhe papërgjegjshmërisë nuk i kushton vëmendjen e duhur. Megjithatë, nëse populli apo shteti nuk ndërgjegjësohet për përgjegjësitë e tyre, ata duhet të përballen me humbje të shumë fishta. Kjo është ajo që ne shohim në botë. Pra, ndërgjegjësimi dhe vetëdijësimi kombëtar janë të nevojshëm për reformë. Hazrat Kalifi dytë radhiyallahu ta'ala anhu, duke i tërhequr vëmendje xhamatit, tregon mënyrat se si këto vese dhe mangësi kolektive mund të shërohen dhe largohen. Nëse xhamati i shqyrton këto metoda në disa aspekte, sigurisht e ka për të përfituar prej tyre. Ka shumë mënyra që mund të përdoren për diagnostifikimin e sëmundjeve kombëtare, dhe nëse është bërë përsaktimi i sëmundjeve, atëherë mund të niset edhe terapia për t'i shëruar ato. Metoda e parë janë të mësime apo parime që sipas atij populli duhen zbatuar patjetër në jetën e përditshme. Nëse ato mësime apo parime kanë dëm apo pasoje negative, atëherë sigurisht ato kanë për të shkaktuar lloj vesesh dhe ligësish në shoqëri, apo bidate me rrjedhoje të dëmshme. Nëse feja përmban doktrina të rrezikshme apo të dëmshme, atëherë pasojat e tyre do të mbartë çdo individ që e ndjek atë fe. Madje pasojat do të shfaqen
edhe në jetën shoqërore dhe kulturore. और जहाँ हुकूमतें ही में कमी हो Pra, jo vetëm aspektin fetar, por pasoja të rënda do të shfaqen edhe në jetën shoqërore dhe kulturore. पाकिस्तान में भी हमने Ne, nëse jemi musliman dhe Kuranin e besojmë si fjala e Zotit बाज कुदरती आफात से dhe jemi të bindur dhe parimet apo mësimet që parashtron ky libër nuk mbajnë. Pra, jemi të bindur se parimet apo mësimet që parashtron ky libër nuk kanë asnjë mangësi apo elemente të dëmshme, atëherë nuk ka shans që ajo të shkaktojë vese apo ligësi në shoqëri. Pra, duke qenë e përkryer dhe pa asnjë mangësie, nuk mundet që me anë të kësaj feje të shfaqen sëmundjet morale apo shoqërore. Pra, duke mbartur një libër të tillë që parashtron mësime aq të plota, parimisht muslimanët duhet të jenë njerëz më fisnik dhe më të dëlirë në botë. Por, a janë të gjithë muslimanët të pastër nga të metat morale dhe shoqërore? Nëse analizojnë gjendjen e përgjithshme të muslimanëve në shoqëri, del se një pjesë e madhe prej tyre është e mbytur në vepra të pamoralshme. बाज पहलुओं से इस पर गौर करे Duhet të përsjatemi mbi këtë çështje, sepse Kurani nuk ka asnjë tëmet. E këtë e ka deklaruar vetë Zoti. Është një libër i përsosur dhe i përkryer. Nëse profecitë e shumta të Kuranit famulart janë përmbushur dhe vijojnë të dalin të vërteta, atëherë sigurisht kjo deklaratë e Zotit është plotësisht e vërtetë, se mësimet e Kuranit nuk kanë asnjë tëmet dhe ato janë të përkryera në të gjitha aspektet. Tani mbetet pyetja se ku qëndrua ka mangësia. Përgjigjja është fare e thjeshtë. Mangësia gjendet në botkuptimin dhe zbatimin e tyre. Pra, nëse nuk ka asnjë tëmet në Kuranin famulart, atëherë çdo mangësi gjendet në kuptimsimin dhe realizimin e tyre në vepra. Sot, miljeti musliman ka marrë plagë të rënda për shkak të keqkuptimit të dispozitave. Këto gabime mund të jenë shkaktuar nga moskuptimi i dietarëve, pra moskuptimi i dietarëve tan selef apo atyre bashkohorëve. Megjithatë, rrjedhojat janë të qarta. Ndonë se shpjegimet e komentuesve kanë qenë pikpamjet e tyre personale, por populli nuk i merr ato si mendime personale të dietarëve, por u bindet verbërisht duke shprehur konsiderata të larta për dietarët e tillë. Kështu, duke ndjekur gjurmët e tyre, duke u besuar doktrinave të gabuara dhe duke mos kuptuar shpjegimin e drejtë të Kuranit, ata edhe pse kishin mësime më të përsosura, nuk arritën të përfitonin prej tyre. Përkundrazi, sjellin vetes dëme dhe infektojnë me veset e këqija. Sot u janë shfaqur muslimanëve tradita dhe zakone që nuk kanë asnjë lidhje me Islamin. Pra, mjedisi, fetë e tjera dhe kultura e të tjerë, të gjithë kanë ushtruar ndikimin e tyre negativ dhe si rrjedhoje i kanë ngjitur disa dukuri të cilat më vonë u konsoliduan si pjesë të pandashme të besimit. Pra kështu u shfaqen mangësitë. Është mirësia e madhe e Zotit
që ne jemi antar të xhamatit të Mesihut të premtuar alayhis salam. यकीनन सच्चा है। Dhe këto tregime të zbrasta nga kuptimi dhe urtësia apo kësaj komentimesh nuk na ndikojnë as pak. Megjithatë, ne nuk jemi plotësisht të mbrojtur nga rreziqet e tilla, कमी कहाँ है? sepse njerëzit të cilët kanë mbartur këto pikpamje tashmë po antarësohen në xhamat dhe ata bien në dyshime në situata të saktuara. Ato kujtojnë se komentimet të tilla të Kuranit janë të pranueshme, ndërsa krahas kësaj disa dietar të rinj nuk tuten as pak për të veshur ajeteve kuptime të reja. Ndonse kjo gjë nuk është e ndaluar, por ekzistojnë disa rregulla që duhen respektuar gjatë komentimit dhe shpjegimit të Kuranit. Prandaj, ये गलतियाँ për ta shmangur gabimin e mundshëm në tefsir, pra në komentimin e Kuranit, dietarët tanë duhet të parashtrojnë pikpamjet e tyre brenda kornizës së kalifatit dhe xhamatit. जो हमें नजर आ रहा है। अब उलमाए मुफस्सिरीन बेशक Me mëshirën e Zotit, थे ये रखते हैं në përgjithësi jemi të ruajtur nga lajthitë të tilla. Por duhen vendosur kriteret të forta për të eliminuar rreziqet të tilla të mundshme. उनके पीछे चलने वाले Metoda e parandalimit të tyre është që të reflektojmë mbi gabimet e vëllezërve tanë musliman, आला तालीम sepse duke i marrë parasysh gabimet e tyre, nuk mund të parandalojmë, sepse duke mos i marrë parasysh gabimet e tyre, ne nuk mund të parandalojmë depërtimin e tyre ndër ne. Dhe kështu nuk mund të ruhet nga dëmet, nuk mund të ruhet nga dëmet kolektive. जिनका इस्लाम की तालीम से वास्ता ही नहीं, माहौल का असर हो गया, दूसरे मज़हब Përveç kësaj, का असर हो गया, तो मदन का duhet të përsiatemi edhe mbi të metat kolektive të atyre popujve që jetojnë rreth nesh, pavarësisht nga besimet që u përkasin apo të jenë pa fe. Madje duhet të zgjerojmë kufit e këtij qarku. Edhe të përfshim edhe të meta që gjenden në masë kombëtare në shtetet fqinje. पुरानी रवायात Tashmë bota është afruar aq shumë saqë të gjithë banorët e kësaj bote janë në një farë fqinësi me njëri tjetrin. लेकिन फिर भी हम पूरे तौर पर Pra largësitë janë larguar, janë hequr dhe distanca është afruar nga mjetet mediatike. जमात में शामिल होते हैं, जो बाद मौके पर बाद मामलात Tashmë vetit dhe të metat të dy janë për të njohura dhe ndikimet e tilla इस तरह भी तशरीह करने të vendeve fqinje veprojnë dukshëm. और बाज़ दफ़ा बाज़ नया Fëmijët marrin këto ndikime nga mjedis ku jetojnë. Dhe pavarësisht nga përpjekjet e prindërve për t'i asnjësuar ndikimet e tyre, ato u lënë gjurmët. बहरहाल इस गलती Një tjetër arsye është se fëmijët kalojnë shumicën e kohës së tyre jashtë shtëpisë, इस बुराई से बचने के लिए në përshkollë apo duke u argëtuar me bashkëmoshatarët e tyre. जमाती निज़ाम के तहत Dhe përpos tyre, përpos këtyre arsyeve, disa miq të tyre hyjnë në shtëpi përmes televizorit, të cilat ndikojnë njësoj si te të rriturit, ashtu edhe te të vegjëlit. गलतियों से पाक रखने की Si rrjedhoi, fëmijët nuk duan t'i dëgjojnë prindërit e tyre. Pra, nuk duan ata që t'i dëgjojnë që të respektojnë prindërit e tyre, përpos kësaj edhe prindërit po u largohen fëmijët e tyre, për shkak të angazhimit apo për arsye të tjera.
apo ata vete helmojnë mjedisin e shtëpisë me anë të programeve të papërshtatshme në televizion. Si rezultat i këtyre rrethanave, prindërit qortojnë dhe u bërtasin fëmijët të tyre, ndërsa ata nuk i respektojnë prindërit. Në këtë pikë, këto nuk mbeten më si tëmetat individuale, por shndrohen në veset kolektive. Situata është përkeqësuar aq shumë saqë prindërit po e mbjusin fëmijët e tyre jo vetëm shpirtërisht, por edhe fizikisht. Shoqëria perëndimore në emër të lirisë apo shoqëria perëndimore në emër të lirisë po i afrohet shkatrimit. Pra po i afrohet vetë shkatrimit. Pra fatkeqësisht edhe disa musliman ahmedian po glabrohen në fllakat e këtij shkatrimi. Tani kjo e keqe para se të shndrohet në një sëmundje shoqërore, dhe ne pasi që kemi pranuar mësimin e premtuar selam, të mos mbjutemi në llumin e ignorancës, ne si komb, si popull duhet të shpejtojmë përpjekjet tona për të shpëtuar prej tyre. Prandaj të gjitha njësitë dhe pjesët e sistemit të xhamatit duhet të reflektojnë seriozisht mbi këtë situatë, të konsultohen dhe të thurin planet efektive për eliminimin e saj. Ne duhet të marrim masat e nevojshme për t'i parandaluar këto tëmetat e shoqërisë perëndimore. Ndryshe ato do të infektojnë mbar kombin ton. Ne jemi ngarkuar për të shpëtuar botën, por nëse shpëtimtarët bëhen viktima dhe sëmurët vetë dhe sëmurët vetë mjeku, atëherë kush do t'i largoj këto vese, qofshin individuale apo kolektive? Ne gjithashtu duhet të kemi parasysh se në varësi të rrethanave të saktuara, ne populli mund t'i shfaqen virtytet, por edhe veset. Hazrat Kalifi Djut radhiyallahu anhu këtë e shpjegon me një shembull duke thënë se xhamati jon tashmë gjendet në vende të largëta. Dhe Zoti i lartësuar po triumfon zemrat e popujve të largët. Por anëtarët e xhamatit ton nuk falen pas imamit jo ahmedian, sepse ai pra imami jo ahmedian nuk e ka pranuar imamin e ngritur prej Zotit të lartësuar. E madje e ka përbuzur dhe i është drejtuar me fjalë të pahishme. Prandaj ne kurrën e kurrës nuk mund të japim epërsinë një imami të zgjedhur prej njerëzve mbi imamin e përcaktuar nga Zoti, dhe kështu nuk mund të falemi pas imamit jo ahmedian. Tani në përgjithësi xhamati ka xhami, por ka dhe qendra ku muslimanët ahmedian mund të falen bashkërisht në xhamat. Por ka ende disa vende ku shtëpitë e ahmedianëve janë shumë të rralla. Prandaj janë të detyruar të falen në shtëpi. Por nganjëherë në vend që të falen në xhamat, secili falet veçmas. Unë ju kam tërhequr vëmendje edhe përpara se nuk ka asnjë dëm nëse në këto kushte të kryhen falje me xhamat në shtëpi. Pra për shkak të angazhimit apo distancës largë të xhamisë e të tjerë, njerëzit ndonë se falen rregullisht në shtëpi, ata nuk interesohen për namazin me xhamat, apo janë më të prirë për t'i bashkuar namazet, pra për t'i bashkuar dy namaze. Edhe pse kjo çështje është ngritur për të disa të herë, në kategori nuk interesohet për namazin me xhamat. Pra me shumë gjasa kjo gjë po kthehet në një sëmundje shoqërore. Prandaj domosdoshmërisht nevojiten edhe masat urgjente. Nuk është një dobësi individuale nëse nuk vjen
filan person apo për faljen e xhami, por një mospërfilje e tillë po shndrohet dalë nga dalë në sëmundje kolektive. Lehtësia që ofron feja për shkak të kushteve rrethanore ka dobësuar rëndësinë e namazit. Sigurisht, ata kryen namazin e tyre në shtëpi, madje mund të jenë të tillë që i falin namazet me përmallim dhe ngashërim të madh. Por e vërteta është se muslimanët ahmedian janë më të përpikt për të kryer namazet e tyre në xhami dhe kjo tendencë është dukshme edhe në Pakistan. Ndonë se aty indoktrinohen dhe helmohen njerëz kundër ahmedianëve, megjithatë ata shkojnë në xhami. Edhe pse qëllimi ynë kur shkojmë në xhami është që të imposhtim impulset tona negative dhe dobësitë e tjera shpirtërore, por fakti është se muslimanët e tjerë, pra jo ahmedian, janë më të rregullt në namazet e tyre në xhami sesa ne. Ndërsa ne kemi shumë mangësi në aspektin e namazit në xhami. Pra, duhet i kushtojmë shumë rëndësi kësaj çështjeje. Xhamit mund të gjallërohen dhe popullohen vetëm besimtarët e vërtetë. Ndërsa të tillë mund të jenë vetëm ata të cilët kanë pranuar imamin e kohës, e jo ata që bëjnë çrregullime dhe ngatresa në emër të fesë. Shfaqja e këtyre dukurive gjërësisht në mënyrë kolektive ndër ne, pra mos shkuarja në xhami dhe tendenca gjithnjë më e madhe e bashkimit të namazeve, rrezikohet të rritet akoma më shumë kur shohim se te fëmijët po bie rëndësia e tyre, pra rëndësia e namazeve. Madje disa fëmijëve kur u pyetet për numrin e namazeve, ata me që kanë parë gjendjen e prindërve të tyre, përgjigjen se janë 3 namaze në ditë. Kur thuhet se jo, janë 5 namazet obligueshme në ditë, ata përgjigjen se i kanë parë prindrit të tyre duke falur vetëm 3 namaze. Prandaj duhen marrë masat e nevojshme dhe duhen hartuar strategjit kundër kësaj shëmtije, pra të mos shkuarjes në xhami për falje dhe tendenca për të bashkuar namaze. Përndryshe, pra nëse nuk merren masat e nevojshme për të hartuar strategjit kundër kësaj shëmtije, atëherë do të kthehet, pra kjo sëmundje do të kthehet në një vezë shoqëror në brezin e ardhshëm. Pra na duhet të përpilojmë një plan të mirëfillt për të ballafaquar këtë mangësi. Gjendja e botës është e mjerueshme dhe bota po distancohet gjithnjë e më shumë nga krijuesi dhe besimi. Nëse ne nuk intensifikojmë përpjekjet tona, atëherë njëra pas tjetrës sëmundjet shoqërore do të prekin veten tonë, do të infektojnë. Një emet pjell të metën tjetër, dhe kështu besimi mbetet vetëm për sy dhe faqe, pa asgjë thelbësore. Kur përhapet epidemia, alarmohet e gjithë sistemi shtetëror apo ndërkombëtar dhe ndërmerren masat drastike parandaluese. Po imagjinoni se sa të rëndësishme janë këto masa kundër epidemitë shpirtërore. Sot bota është kthyer në një komb, pra në një popull. E prandaj nevoja për asgjësimin e sëmundjeve të tilla ngjitëse që shkaktojnë vese shoqërore dhe dëme shpirtërore është shumë e madhe. Njerëzit që marrin masat paraprake, qofshin me mjekime apo me vaksina kundër sëmundjeve të zakonshme, kanë gjithmonë imunitet më të fortë dhe janë më të mbrojtur në krahasimin me të tjerët. Pra për të mbrojtur nga sëmundjet shpirtërore,
duhet të ndërgjegjësohemi dhe vetëdijsohemi në mënyrë kolektive dhe kombëtare. जाहिरदारी के लिए सही मस्जिद में जाकर नमाज जरूर पढ़ते हैं जब नमाजें पढ़ने के बाद Për shkak të ideologjive të rrezikshme dhe të gabuara nga dietarët dhe rënje në veprat fesnike të ummetit, një pjesë e konsiderueshme e muslimanëve është plotësisht e panjohur nga mësimet e vërteta të Islamit. लेकिन जाते जरूर हैं Na duhen përpjekje shumë të mëdha për të përmirësuar dhe mandej për të mbrojtur nga devijimi i tillë. Unë ju kam treguar vetëm disa nga shembujt, por ne gjithmonë duhet të mendojmë për të metat që janë shfaqur te muslimanët dhe duhet të zbatojmë metodat për t'i parandaluar ato. Nëse dikush ka pranuar mësimin e Premtuar selam, atëherë ka shumë nevojë që ai të njohë mësimet e tij dhe të ndjek ato në jetën e përditshme. Ne nuk duhet të lëshojmë veten në rrjedhën e kohës, por detyra jonë është që të përshtatim rrethanat sipas mësimeve të Islamit. इबादत के नाम पर फितना और फसाद करने वाले मिन हैसल कौम मस्जिद में जाकर Lidhja e ngushtë me kalifatin është një kusht i rëndësishëm. Në këtë drejtim janë të dobishme edhe mëtaja dhe uefaqja e xhamatit, pra portali i xhamatit. Në vend që të prishim kohën në argëtime apo dëfrime të padobishme, duhet të shfrytëzojmë këto mjete, të cilat na ndriçojnë shpirtin dhe mendjen me mësime të vërteta të Kuranit dhe na mësojnë nga dija dhe njohuria e mësimit të Premtuar selam. Pra duhet të lidhemi fort me këto mjete që na ofrojnë mësime të vërteta të Islamit. Nuk duhet të injorojmë realitetin se muslimanëve edhe pse u është dhënë libri më i përsosur në formën e Kuranit, por akoma atyre u shfaqen mjaft dukuri të shëmtuara. आज दुनिया की जो हालत है Kjo sepse ata ishin të bindur se kjo është libri i përsosur dhe përfshin çdo gjë dhe prej fillimi deri në fund është udhëzim për mbar njerëzimin. Ndonse duket sikur vetit e Kuranit po përshkruhen si të metat e tij, sepse pavarësisht nga përsosmëria e tij, muslimanët kanë pasur rënje dhe prapavajtje në zhvillimin e botkuptimit të Kuranit. Nëse shqyrtojmë mirë, na del se edhe pse përsosmëria e Kuranit padyshim është një cilësi e shkëlqyeshme e Kuranit, por mos kuptimi apo keq kuptimi i tij u kanë shkaktuar të meta të mëdha muslimanëve. Padyshim Kurani është libri i përsosur dhe udhëzim deri në ditën e Kiametit, që përfshin parimet dhe mësimet më të shkëlqyeshme. Megjithatë, Zoti i gjithdijshëm, krijuesi i mendjes njerëzore, di edhe kufizimet e saj. Se nëse ajo nuk reflekton, nuk përsjat dhe nuk bën përqasjen e duhur, atëherë ajo pushon së punuari dhe i vdes aftësia e të zhvilluarit. Pra, edhe pse ai e përsosi, pra Zoti e përsosi fjalën e tij nëpërmjet Kuranit, por një pjesë të librit e veçoi për mendjen njerëzore. जो उलमा ने उम्मत में पैदा कर दी मुसलमानों का एक बहुत बड़ा हिस्सा बावजूद कामिल तालीम के गुमराह Disa parime janë plotësisht të qarta dhe të dalluara. Pra, disa parime që përmenden në Kur'an janë plotësisht të qarta dhe të dalluara, ndërsa disa të tjera lypin të menduarit thellë. Pra që njeriu të hulumtojë dhe të kërkojë dhe kështu të zhvillojë edhe aftësinë e tij të njohjes dhe pasqyrimit rreth Kuranit. हमने किस तरह इनसे बचना है Prandaj edhe gjuha
elekuenca, fjalët dhe sintaksa e Kuranit janë të këtilla që studimi i tyre nxjerr njohuri të reja, duke shpallosur horizonte të reja të kuptimit të Kuranit. Për ndryshe nëse synimi i Kuranit ishte dobipurësia e njët për të gjithë njerëzit, atëherë sigurisht temat e tij duhet të ishin të thjeshta, të qarta dhe të kapshme nga njerëzit njësoj, pa marrë parasysh nivelin e tyre intelektual. Dhe kështu çdo kush të mësonte temat e Kuranit pa u thelluar në to. Pra dëshira e Zotit është që aftësitë mendore të njeriu të mos pushojnë së punuari dhe të mos i ndëpriten progresi dhe zhvillimi. Prandaj Zoti ka vendosur disa parime dhe rregulla për të komentuar Kuranin. Në këtë kohë, Mesiu premtuar selam na ka shtjelluar disa prej këtyre parimeve. Madje ka komentuar edhe disa ajete të Kuranit të cilat ne duhet të mbajmë parasysh dhe me anë të tyre dhe të zbulojmë fakte dhe kuptime të reja të Kuranit. Nëse ne vazhdojmë të ngjitemi me tafsire të vjetra, pra mbetemi të ngjitur me tafsire, me komentime të vjetra, atëherë nuk mund të zbulojmë shpjegime dhe kuptime të reja të Kuranit. Tani edhe komentuesit jo median të Kuranit, qofshin dietar, doktor apo studiues, kur predikojnë nga Kurani u referohen tafsirit apo literaturës së xhamatit. Madje disa studiues e studiojnë rregullisht tafsirin e xhamatit. Pra padyshim Kurani famlar është libri i përsosur që përfshin gjithçka, por vetëm ata që e studiojnë thellë dhe e zbatojnë në jetën e tyre. Pra vetëm ata që e studiojnë thellë dhe zbatojnë në jetën e tyre janë të denjë për të fituar udhëzimin prej tij. Vetëm deklarata se kemi fituar hidajetin nuk është e mjaftueshme, por zbatimi i çdo porosie është e rëndësishme. Ai na tregon të metat individuale dhe ato kolektive. Në këtë libër, për udhëzimin e aherinëve, për të zgjeruar bot kuptimin e tyre, për të ndriçuar mendjen e tyre dhe për ta kuptuar atë, Zoti ka premtuar për ardhjen e një reformatori. Por ata ulema që nuk reflektojnë dhe nuk përsjaten në Kur'an, ata që mohojnë të dërguarin prej Zotit, që janë privuar nga kuptimet të thella të Kuranit, në vend të promovimit të vlerave të Kuranit janë të zhytur në ignorancën e tyre dhe po i silin nam të keq Islamit. Andaj veprimet të tilla të muslimanëve duhet të na shtyjnë, duhet të na nxisin për të reflektuar në Kur'an. Zoti na mundsof që mos u gëzofshim nga lëkura jashtme, por duke kuptuar mësimet e Kuranit, të shkullim çdo të keqen para se ajo të bëhet një e keqe kolektive, dhe të vendosim dhe të zbatojmë çdo mirësi dhe të bëjmë virtut kolektiv. Zoti na mundsof të arrijmë këtë mjedis të tillë ku formohen dhe kultivohen virtyte dhe mirësi. Allahu na mundsoft për këtë. Amin. Sot pas faljes së namazit do të udhëheq 2 xhenaze të pranishme, ndërsa 2 xhenaze janë në mungesë. Xhenazia e parë që është e pranishme është i përket zonjës Musarrat Khan Sahiba, bashortja e zotri Abdulatif Khan Sahibit nga Hoslo, i cili është sekretar për marrëdhëniet martësore në xhamat. Zonja Razia Musarrat Khan Sahiba ka ndruar jetë me datën 11 shkurt të 2015-s në moshën 89 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Në vitin 1962 ajo kishte mbritur në Angli, edhe në vitin 1975 kishte shërbyer si kryetare e organizatës së grave në Oslo për 2 vjet, edhe gjithashtu kishte shërbyer si sekretare për mikpritje në xhamat. Përveç miq musafirëve, ajo shërbente në sektorin e mikpritjes bashkë me ekipin e saj. A gjithashtu në xhamatin e Oslos u ka mësuar fëmijëve edhe atyre të xhamatit edhe jashtë xhamatit Kur'anin, tekstin e Kur'anit, leximin e Kur'anit. Ishte një zonjë me natyrë gazmore dhe ishte e komunikueshme, ishte një zonjë e sjellshme, mikpritëse dhe fisnike. Kishte një lidhje të sinqertë dhe besnikërie me sistemin e kalifatit dhe ishte shumë e kujdesshme për edukimin e fëmijëve. Dhe të gjithë fëmijët e saj janë duke shërbyer xhamatit. Përveç bashortit të saj ka lënë 2 vajza dhe 4 djem. Zahir Khan sahibi, kryetari i xhamatit të Oslo, është duke shërbyer si kryetari i xhamatit të Oslos. Allahu u alartësoft gradët e saj shpirtërore. Gjenazja e dytë i përket Amir Shira sahibit, djali i Shahid Mahmud sahibit nga Morden Jugor. Ai më datën 12 shkurt 2015 në moshën 29 vjeçare ka ndruar jetë nga kanceri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gjushi i tij atror ishte Hazrat Mistri Hasanuddin sahibi radhiyallahu ta'ala anhu, sahabi i Mesihut e premtuar selam, ndërsa gjushi i tij amnor ishte Hakim Jalaluddin sahibi radhiyallahu ta'ala anhu. Ai bante shërbime në xhamat, në lagjën e tij, po kështu edhe gjatë xhelsa salanës shërbente në siguri. Ishte një djalë me morale të larta, i komunikueshëm dhe një i ri, modest dhe i përullur. Ka lënë përveç prindërve, i ndjeri ka lënë pas bashorten dhe një vajzë 2 vjeç e gjysmë. I ndjeri voante nga kanceri dhe kishte kaluar këtë periudhë të vështirë të sëmundjes me guxim të jashtëzakonshëm. Vinte edhe tek unë gjatë periudhës së sëmundjes dhe sa herë që vinte kishte gaz në fytyrë. Ishte alamet djalë, shumë i dashur. Allahu ia falt gabimet dhe e mëshiroft dhe e mbuloft në qarqafin e mëshirës, dhe Zoti i ruajt bashorten dhe vajzën e tij dhe u dhënë sabër dhe durim. Allahu u dhënë edhe prindërve durim dhe sabër. Nga gjenazet në munges, gjenazja e parë i përket Haji Rashid Ahmed sahibit, i cili ka ndruar jetë në Milwaukee në Amerikë në datën 7 shkurt 2015. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte 91 vjeç kur ndroi jetë. Në vitin 1923 ai u lind në St. Louis, ndërsa në vitin 1947 kishte pranuar xhamatin, edhe kështu u ndarësua në xhamatin musliman Ahmedia. Dhe 2 vjet pas ndarësimit ai shkoi ustoi në Rava, ku
mori edhe mësimet fetare. Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu kishte pritur personalisht në stacionin e trenit në Rabwa. Ai ndoqi mësimet fetare për 5 vjet në Xhamia Ahmadiyya dhe kështu u bë misionar. Gjatë qëndrimit të tij në Pakistan kishte mësuar gjuhën urdu dhe punjabi dhe ai ishte studenti i parë në Xhamia Ahmadiyya nga Amerika, edhe po kështu përfitoi nga shoqëria e Kalifit të dytë radhiyallahu anhu gjatë qëndrimit të tij në Rabwa. Ishte martuar me vajzën e Haji Ibrahim Khalil Sahibit, me zonjën Sara Kutsia, dhe kishte Zoti i bekoi me 3 fëmijë nga kjo martesë. Në vitin 1955, pasi që kishte kryer studimet e tij në Xhamia Ahmadiyya, ai u dërgua në Amerikë si misionar. Ishte misionari i parë lokal në Amerikë. Kishte shërbyer si misionar në Chicago, St. Louis dhe në qytete të tjera të Amerikës. Po kështu, për një kohë të gjatë ka shërbyer në qytetin e Milwaukee si kryetar i xhamatit. Martesa e dytë e tij u bë me zonjën Aziza Ahmed, vajzën e Khalid Usman Sahibit, edhe nga kjo martesë ai kishte 2 djem dhe vajza. Ishte shumë i përkushtuar për të bërë thirrje ndaj xhamatit, edhe nuk humbte asnjë mundësi për të ftuar njerëz ndaj xhamatit. Gjatë kohës gjatë periudhës në të cilën ai ka shërbyer si kryetar i xhamatit në Milwaukee, ky xhamat ishte xhamati më i madh i ahmedianëve të Amerikës. Në vitin 1998 ai gjeti rast për të kryer haxhin. Ishte një figurë e njohur edhe jashtë xhamatit. Për 20 vjet kishte marrë pjesë në një program, në një emision televiziv që quhej Islam Live. Deri në momentin e fundit të jetës së tij, ai vazhdimisht shkonte një herë në javë, merrte pjesë në librarinë e xhamatit. Në vitin 1985 dhe 86 shkonte ai kishte organizuar një seminar edhe një mbledhje të madhe për muslimanët. Gjithashtu kishte kontakte shumë të mira me të rinjt e universitetit, edhe vazhdimisht shkonte aty dhe mbante fjalime në konvikt. Ai kishte prezantuar mesazhin e Islamit, mesazhin pastësor të Islamit, mira studentëve. Kishte kontakte shumë të mira edhe me lider lokal dhe shtetëror. Në përgjithësi, çdo të diel organizonte takime me njerëz të zakonshëm, edhe në këto takime vinin njerëz nga fetë të ndryshme dhe përfitojnë nga dija dhe nga dituria e tij. Ai kishte nga pas kërkesës së miqve të tij dhe pasi që kishte marrë leje nga xhamati, ai kishte shkruar biografinë e tij, ku kishte përmendur edhe kujtime me kalifin e dytë radhiyallahu anhu dhe ngjarje të ndryshme nga jeta e tij në Pakistan dhe në Amerikë, edhe
kujtime të ndryshme. Inshallah së shpejti ky libër do të botohet. Malik Farhan Rabbani, misionari i xhamatit, shkruan që para 9 muajsh kur më kanë përsaktuar në Amerikë si misionar, unë e takova, edhe pse unë isha shumë i vogël në moshë, ai më takoi me shumë dashuri dhe kur e kërkova ndonjë këshill dhe sugjerim dhe konsultim, ndonjë porosi për në lidhje me programe, aktivitetet të xhamatit, ai më drejtua në gjuhën urdu duke thënë se Molana, ju jeni përfaqësues i kalifit dhe ne jemi detyruar të ju bindemi, dhe pra e kështu ai ishte mbushur me ndjenjat e nënçtrimit dhe bindjes. Pra ai ishte gjithmonë i gatshëm për të bërë thirrje dhe për të përhapur mesazhin e xhamatit dhe mesazhin e Ahmediatit. Ishte një edhe në momentin e fundit, edhe në moshën në moshë të vjetër, kur ishte mjaft i dobët edhe nga ana shëndetësore, prapë ishte angazhuar në tabligh. Njerëzit e quanin zotri thirrje për shkak të angazhimit dhe dëshirës së tij për të bërë përhapje dhe për të bërë thirrje ndaj Islamit. Allahu e mëshiroft. Gjenazia e dytë i përket Hasan Abdullah Sahibit nga Detroiti, edhe ky është gjithashtu një amerikan. Më datën 30 janar të vitit 2015 ai ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte lindur në vitin 1929 në një shtëpi të krishterë dhe emri i tij më parshëm ishte William Henry. Në vitin 1970 ai nga kontakti i një Ahmediani, zotri Wahab Sahibi, i cili ishte bashkëmëshëtari i tij dhe vazhdonte, ishte kolegi i tij në shkollë, përmes predikimit të tij, përmes tij ai u njoftua dhe u prezantua me Islamin, edhe pas pranimit të Islamit ai zgjodhi për veten emrin Hasan Abdullah. Ishte njëri i pajisur me veti dhe cilësi të ndryshme, ishte një ahmedian i përkushtuar, e donte shumë Kur'anin famlar dhe vazhdimisht e recitonte. Edhe vinte rregullisht në namazin e xumas dhe sa herë që vinte në xhami ai thirrte edhe ezanin dhe kryente namazin në file edhe recitonte Kur'anin famlart. Një herë ishte ai u sëmur, atëherë dhe nga spitali shkoi direkt, me që ishte dita e xumas, shkoi direkt për të falur xhaman edhe shkoi në xhami. Allahu e mëshiroft dhe ja falt gabime dhe u lartësoft të gjithë të ndjerëve shkallat shpirtërore. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر